Përshëndetje miq dhe mirë se vini në episodin e sotëm. Stephen Carter Jr. ishte për të mësuar më shumë rreth së kaluarës së tij. Kishte pasur gjithmonë një ndjenjë të çuditshme se diçka mungonte dhe tani ishte gati të zbulonte se çfarë ishte. Historia e jetës së tij u bashkua cop pas cope dhe pastaj ai bëri zbulimin tronditës për veten që nuk ishte menduar kurrë të bëjë publik. Ai shikoi nga afër fotografinë në listën e personave të zhdukur dhe një ndjenjë e çuditshme filloi ta pushtonte. Ai dukesh sikur po shikonte veten në pasqyrë, sy që janë blu dhe flokë që janë kaf hieri. Ishte fytyra e tij dhe gjithçka rreth saj ishte shumë e çuditshme. Kjo fotografi që duke e padëmshme tregonte se e gjithë jeta e tij ishte një gënjeshtër. Por ku e linte kjo atë? Ndërsa kuptonte të vërtetën, filloi të ndihej i sëmur në stomak. Ai nuk dinte më se kush ishte. Stephen Carter Jr. kishte një ndjenjë të keqe që nuk mund ta hiqte qafe kurrë. Në disa pjesë të jetës së tij, gjërat nuk përputheshin plotësisht dhe dukej sikur pjesë të tjera të jetës së tij mungonin. Ai e dinte se kishte lindur në ishut Hawaii më 16 janar 1977 dhe se emri i tij ishte Tanzanemi. Pastaj gjeti diçka që ndryshoi gjithçka. Dita normale e punës së Steven kishte arritur në orën e drekës. Ai shiste software mjekësor për jetesë, kështu që zgjodhi të kalonte kohë duke lexuar lajmet më të fundit në telefonin e tij. Por sot pa diçka që ndryshoi jetën e tij. Steven ishte gati të futej në një rrugë nga e cila nuk do të kishte kthim prapa për shkak të kësaj historie, lajmërimi në CNN. Steven filloi të lexonte historinë dhe, edhe pse nuk dinte pse, u interesua menjëherë. Lajmëri ishte për një gruaj të quajtur Carlina White, e cila ishte raportuar e vjedhur nga një spital në New York pak pasi kishte lindur. Më në fund kishte një përparim dhe Carlina e kishte zgjidhur vetë rastin e saj, çka ishte shumë shokuese. Kur Carlina White ishte vetëm 19 ditë e vjetër, u raportua e humbur në rrethana të çuditshme. Ajo u dërguar në spital sepse kishte ethe të larta. Raportet thonin se një grua misterioze e kishte marrë duke u shtirur si infermiere. Carlina as nuk e dinte se ishte në listën e personave të zhdukur. Ajo mendonte se nëna e saj e kishte marrë. Jeta e Stevenit u ndryshua nga ajo që ajo tha. Steven mendonte se ishte braktisur nga prindërit e tij kur ishte foshnjë dhe pastaj ishte kujdesur nga shteti kur ishte disa muajsh. Ai shkoi në një strehë në ishullin Oahu dhe pastaj në një shtëpi kujdestarie. Steven nuk mbante mend nga ajo periudhë e vështirë në jetën e tij, por mbante mend se donte familjen e tij një ditë. Një ditë e mori atë që donte. Në 1980, Stevie Carter Sr. dhe gruaja e tij, Pat, ishin të stacionuar në Hawaii me ushtrinë amerikane. Ndërsa ishin atje, shkuan të shihnin një streh. Kur pan 3-vjeçarin Tenzin, u dashuruan menjëherë me të. Më 23 shtator 1980, çifti i lumtur e bëri publike birësimin dhe i dha emrin e babait. Punonësit e shkollës thanë se Tenzin ishte gjysmë hawaian vendas, por disa gjëra nuk kishin kuptim në atë kohë. Pat dhe Steve nuk dinin për syt blu, flokët bjond dhe lëkurën e zbetë të Tenzinit. Ata ishin të përkushtuar të jepnin djalit jetën më të mirë që mundeshin. Ata i dhanë emrin e babait kujdestar, William Steven Tenzin Carter, dhe jeta e tij dukej se u përmirësua shumë. Familja u zhvendos nga Hawaii në Medford Lakes, një lagje e pasur në New Jersey. Steven kishte një jetë mrekullueshëm me prindërit e rinj pas kësaj. Ai harroi jetën e vjetër, por kurrë nuk mendoi se do t'i kthehej për të përndjekur. Carteret e konsideronin shumë të rëndësishme që Steven të dinte se si ishte jeta e tij para birësimit. Ata madje e quanin ditën kur e morën, dita kur u bë djali i ynë, dhe shënonin çdo vit. Por Steven po rritej shpejt dhe filloi të pyeste gjëra që ata thjesht nuk dinin zgjidhje. Ata dinin vetëm se babai i vërtet i Steven ishte hawaian dhe se regjistri lindjes kishte data, dhe atëherë nuk kishte shumë për të vazhduar, veçanërisht pasi certifikata e lindjes nuk u dha deri një muaj pas lindjes së tij. Një ditë megjithatë, gjithçka ndryshoi. Interesi i Stevenit për të kaluarën e tij vazhdoi të rritej me kalimin e kohës. Ai mbaroi studimet në Universitetin Penn, por tani që është në të 30-tat, nuk mund të heqë qafe ndjenjën e çuditshme që ka pasur gjithmonë.
Ai ndjej sikur kishte një kruajtje që nuk mund ta gërvishte. Ai ende nuk e dinte, por ishte gati të zbulonte të vërtetën që do të trondiste një vend të tërë dhe gjithçka filloi përsëri me një test ADN-je të bërë në shtëpi. Gruaja e Stevenit i dha një test në ADN-je në shtëpi që duke i padëmshëm dhe tani ai më në fund mund të fillonte të gjente përgjigjet që kishte kërkuar. Pjesa e parë e enigmës ishin gjetjet. ADN-ja e tij tregonte se ishte nga Skandinavia, çka kishte kuptim se pse ishte me lëkurë të çelët, por u shokua kur gjeti se nuk kishte prova të prejardhjes së pretenduar hawaiane dhe frikërat e tij se diçka ishte gabim vetëm u rritën. Pastaj në lajmet e tij pa historinë e Carlina White. Steven po interesoi gjithnjë më shumë dhe pastaj bëri zgjedhjen që do t'i përmbyste jetën. Ai kërkoi në bazat e të dhënave të personave të zhdukur në Google nga një impuls dhe gishtat i dridheshin, ndërsa shtypte datën e lindjes që kishte menduar gjithmonë se ishte e tij. Kur nuk gjeti asgjë, kufizoi kërkimin në personat e humbur në Hawaii. Pastaj kërkoi emrin e tij të vërtetë dhe gjeti diçka të çuditshme, saqë gati ra nga karrike e zyres. Tenzin Emja nuk solli asnjë rezultat, por kishte një emër tjetër me një foto. Në korrik 1977, Mark Panama Mariarty Barnes u raportua i zhdukur. Steven nuk mund të ndalonte ndjenjen e të ftohtit, ndërsa shikonte vizatimin e artistit se si do të duket djali i humbur tani pas 30 vitesh të gjata. Skema ishte shumë shqetësuese. Ishte vepër e një artisti kolazhi dhe ishte si të shikoje drejt në pasqyrë. Në fillim Steven nuk donte të besonte se çfarë po ndodhte. Ai dërgoi foton te të gjithë ata që njihte, përfshirë miqtë dhe familjen, dhe përgjigjet i thyen zemrën. Të gjithë ishin të shokuar se sa i ngjan. Nuk mund të ishte thjesht rastësia, po jo. Tracy, gruaja e Steven, e nxiti të hulumtonte më tej pyetjen, por pas gjithçkaje, e donte vërtet Stevie të dinte të vërtetën? Zemra e Stevenit u copotua nga të gjitha ndjenjat që po ndjente. Ai luftonte me idenë për të harruar gjithçka. Ndoshta mund të vazhdonte të jetonte një gënjeshtër i lumtur në ignorancën e tij. Jeta e tij mund të vazhdonte si më parë, por në fund interesi i tij u rrit sepse vazhdonte ta bezdis. Ai duhet të vendoste, ai duhet të dinte. Nxori telefonin dhe filloi të thërriste. Shanset për të gjetur një rast personi të zhdukur që kishte qenë i hapur për më shumë se 30 vjet ishin shumë të ulta. Kështu që oficerët e departamentit të policisë së Honolulu ishin padyshim skeptik në fillim. Ata donin më shumë prova, kështu që Steven bëri më shumë teste ADN-je për të zbuluar se kush ishte vërtet. Ai duhet të priste 8 muaj për rezultatet dhe kur erdhën, e gjithë çështja u shep. Më 21 qershor 1977, veterani i Vietnamit Mark Barnes dhe dashura e tij Charlotte Mariarty ishin në Hawaii. Shkrimtari ishte nga Kalifornia dhe punonte në qytetin tropikal të ëndrave Haola. Çifti i ri kishte një djalë të quajtur Marks, që ishte 6 muajsh dhe gjithçka dukej se po shkonte mirë. Një ditë me diell të ngrohtë, Charlotte u ofrua Markut ndërsa ai punonte në oborr dhe i tha se do të shkonte për shëtitje me Marksin. Mark nuk mendoi asgjë në atë kohë. Ai nuk e dinte se e dashura e tij dhe djali i dashur ishin gati të zhdukeshin. Minutat u kthyen në orë dhe pastaj në ditë, por Charlotte ende nuk ishte kthyer. Marku shkatërrua. Ai kaloi ditë duke kërkuar familjen e tij, por kur nuk i gjeti. Çfarë u kishte ndodhur vajzës dhe djalit? Pas 3 javësh Mark zgjodhi të fliste me policinë. Ai tha policisë se Charlotte dhe Mark ishin zhdukur, por nuk kishte pista. Ishte sikur 2 persona të mos kishin ekzistuar kurrë. Mark vazhdoi të kërkonte për 2 vjet të plota dhe përvoja e theu. Ai priste lajme, çfarëdo lajmesh, por asgjë nuk erdhi. Kaloi pjesën tjetër të jetës duke menduar se çfarë mund të kishte ndodhur në atë ditë. Charlotte kishte shkuar në anën tjetër të ishullit para se të kaptej për shkelje, çka nuk u zbulua deri më shumë vonë. Ajo gënjeu policinë për identitetin e saj të vërtetë, duke sajuar një emër për vete, Jane Amia. Charlotte tha se emri i djalit të saj të ri ishte Tanzanemja dhe sajoi një datë lindjeje të rreme. Ajo tha gjithashtu se babai i tij ishte hawaian vendas, por djali i saj nuk u lejua të rinte me të gjatë. Pak pas kësaj, Charlotte u dërgua në një repart mendor për kontroll dhe Tenzin ju dha shtetit dhe u vendos në një shtëpi.
Mark, babai i tij dëshpëruar, nuk e dinte se djali i tij kishte qenë në një streh vetëm 30 milje larg. Charlotte më në fund u lirua nga spitali mendor, por u zhduk pa gjurmë. Por ky mister kishte ende një person që kurrë nuk harroi dhe kurrë nuk u dorëzua. Steven nuk e dinte se kishte një gjysmë motër, e cila nuk do të ndalonte së kërkuari për vëllain e saj të humbur. Ajo ishte vetëm 8 vjeç kur ai u zhduk dhe jetonte në New Mexico me baban e saj të vërtet. Jennifer u mërzit kur dëgjoi lajmin e keq dhe kurrë nuk harroi çfarë ndodhi. Ajo kurrë nuk ndaloi së kërkuari për nënën e saj Charlotte dhe vëllain e vogël Tenzin. Në 2001 ajo provoi përsëri me OPS dhe këtë herë funksionoi. Jennifer zgjodhi të shkonte në Hawaii që të pyeste policinë atje përsëri për vëllain e saj të zhdukur. Me ndihmën e një artisti portretesh, një foto e Stevenit të ri u përmirësua digitalisht dhe u plakua për të treguar se si do të dukej tani, 30 vjet më vonë. 10 vjet më vonë, kur Steven po kërkonte për një person të humbur, gjeti këtë foto në bazën e të dhënave. Pastaj testet e ADN-s të departamentit të policisë së Honolulu bën lidhjen. Pas 30 vitesh hetimit të çështjes, ajo më në fund u zgjidh. Dhe çfarë ishte gjëja më e papritur? Steven Carter Jr., i cili po studionte problemin, e zgjidhi vet. Ai nuk e dinte se emri i tij vërtet ishte Mark Spanama Barnes Mariorti, ose si ishte menduar i humbur gjithë jetën e tij. Informacioni i ri vërtet e tronditi. Ai kishte zgjedhur një nga rastet më të gjata të personave të zhdukur në historinë amerikane, por ende duhej të bënte një gjë më shumë. Steven vendosi se ishte gati të kontaktonte familjen e tij të vërtet. Pas eksitimit të zhurmës në media që filloi të qetësoj, së pari telefonoi Jennifer, gjysmë motrën e tij. Kur ajo dëgjoi se vëllai i saj i vogël ishte gjallë dhe mirë dhe jetonte në Filadelfia, u shokua dhe u befasua. Ajo më në fund mundi të ecte përpara. Mark, babai i Stevenit, ishte personi tjetër që duhej të fliste. Mark më në fund mori thirrjen që kishte pritur gjithë ato vite, dhe kur Steven i tregoi çfarë kishte ndodhur, ai nuk dinte çfarë të thoshte. Ai thjesht vazhdonte të thoshte: "Wow!" përsëri dhe përsëri. Pastaj i bëri Stevenit një pyetje: "Ku ishte Charlotte?" Por Steven nuk kishte çfarë të thoshte. Pas largimit nga spitali mendor në Hawaii, ajo nuk u pas dëgjua kurrë më, dhe tani askush nuk di ku është. Kjo ishte për sot, miq. Ju lutem na tregoni çfarë mendoni për këtë histori. Faleminderit që e ndoqët dhe do t'ju shohim së shpejti për më shumë histori të tjera të mrekullueshme.